Thot ai. Pastaj e ka paniku dhe ikën, a ika se kam një punë. Jo, jo, ike se po e ndjen që të erdhën. Këta e di si të vin, vlla, e di si të duan nga ti jesh tek pull në një bioreaktore ose në një ku di gjë, vlla jot, edhe të jesh aty vetëm ti, pa njeri, s'ke njeri, pa njeri në fis, njeri s'të merr hak, edhe të gjeni aty, të të vi 20 veta, të të bëj 19, të të rajnë edhe njëri do të bëj një video. Të të bëj video, po pra, po. Si, pse kështu që nga lufta, pse kështu janë lufta, luftat janë. Në ndena anët tona, ka i ku e sherrit me të qerë me thonjë, e kupton. Ëra, dhe posibilisht me duar të mbrapa të lidhura, vlla. Ta, ka rin tjetë. Hajde në filan vend do takim, kërkove takim, tu dha takimi, e të erdhën 9 makina, vlla. Ishin 40 e ca veta. Na 10 erdhën më mbrapa. U bu, u patak s'fare zona. Se dhe s'mund të dalin, ose janë njerëz me alle, o vlla. Se unë s'të vi me njerëz që punojnë në ndërtimo. I ruajt Zoti ata të ndërtimit, o vlla. Vi me njerëz me alle, o vlla. Jo me njerëz që qarkullojnë me roba pune, edhe mund të të vijaj me na një çekan, ose me na një dar, na një sjepar që i ka ngelur në xhep gabimisht. Edhe është dhe i deklaruar ai se punon në ndërtim, edhe dhe në bagazh. Si jemi na këta ne, vlla? Ne të rinë 4 të parkuar andej, 5 të parkuar tej, 30 i kem në një tavolin dhe në një tavolin i teku. Edhe hajde. Po s'vini ju ashtu, vlla. Ju jeni nivel, am një panine në autogrill dhe ai kapim rasimin, se janë 6 rrugë. Në shive kot. Nivel isha. Nivel një panino 6,90 euro e një bibita. Më shive kot, 2,50 euro. Që unë autogrill vetëm një gjë paguj, të tjerat i vjedh. Kush është i vjetër në zanat në Itali, të keqen vllajo. Qa janë këta nivel? Ape qik ti, thot ai. Si ta puno, ti je me... Ti peshon 22 kile i lagura, qa do të ta hap unë ty, qa do të them unë ty? O Norvegian, Oslo, o gjigant. Këta janë kota që ta janë stresa. Të qa e dekari, bëj dhe telefonata andej këtej, kërko këta. Njëri thot është andej, njëri thot është këtej, ky thot jam andej. Kur del i sakti, e ke këtu. Pa, wow. E, po unë e them ku jam, o vlla. Pse të them unë tani si në Spanjë, ta ku është me na njëri në Spanjë ti, vlla. Njëri të vinë në Tarragona takimi, se gjithmonë takimet bën në Tarragona apo të jeni në Barcelonë. Të tërë thonë jemi në Barcelonë, vlla, as njëri s'është në Barcelonë, njëri është në Villanova, njëri në Villafranca, ai tjetri në Castel del Fel, Normal. ai tjetri në San Sugat, njëri në Molins del Rey, e kupton ti? Se as njëri s'ta tregon, s'ka besim te njeri, se janë të tërë me punë çunat, e kupton, vllai? Edhe vinë lë makinën dy fshatra, ai lë, si them unë, na dy fshatra vi me makinë, dy fshatra mund tutje edhe lëje takimi në X vend. E thot ri këtu, thot, ai është komplet 4-5 fshatra më tutje. Po s'ta tregojnë zonën, e kupton, e? E, ta marrim dhe një tjetër, vlla, bje. Plus ta baba, e ke parasysh të shkojnë sheri vetëm ti bën ato monologet e tua, mendojnë ta se s'ke njeri, e kupton ti? Se futesh me njeri andej te. Unë vetëm në një moment mund të më kesh me 4 veta, Allah, në një kot, një sken, duke dal kot me shapka në atë sken janë 4 veta në atë lloj skene. Shqiptan. Po nuk e din këta, vllai, mendojnë se lypin lule gjithë njerëzit, e kupton? Dhe ata që rrinë me ty. Këta, vlla, ka një shok tjetri nga Kosova, ka një shok nga Kosova, i shan tër kosovarët ky tjetri. Ky ka një shok nga Kosova, mendon se shokët nga Kosova në Gjermani do t'i japi ty. Kush të do ty nga Kosova? Ti ja odhe tjetrit, tjetri kish vdekur, ja odhe një tjetrit. U kapët me një tjetër, ja odhe në Europë. Qa janë këto muhabete? Qa, se nuk jeni komplet lëpëtyra, vlla. Jeni të dënuar në Zoti, vlla. Edhe në vdekje, kur vdes tjetri nuk i lini njerëzit të qetë, vlla. R8, R8. Kape, kape, R2, R2, vlla, R2, dorez, dorez. Edhe këtu, dorez, dorez. Edhe Ai ka kokën e karit aty. Pse nuk e bëni ato lojra vetë me aftësitë tuaja? Lirina një bas, kush humbet shihet në byth. Ore. Ore, apo se mban të flëri, babi. Le kinot e karit. Vetëm të meni kari në gojë. Isheni dhe si bura me moral ju, me namuz, me kokën e roçkës. Bythshirat e mutit. O lupen, o gjigant. O real o babaj, vetmi realaç. I vetmi në situata rruge me çunat, jo situata si këta bythshirat. E kupton, këta bëjnë situata bythshirat, unë them real, te rruga babi. Aty duke duke kërkuar sekondin, duke dhënë, duke marrë, duke vënë ai një maskë. Kurse këta ça kanë bërë ta, me kë janë, kush, kë kanë shok ta, vëlla. Me kë janë këta, vëlla. Kujt, si thot italiani, a chi appartengono. Të kujt familje janë këta, vëlla. Që ta di me kë po kapemi. Ça emni t'ju japim këtyre, vëlla. Kanë një emër këta, vëlla. E kupton? Të kurorave me lule. Kurorat, e, bushetat. Ja t'i vëm një këngë. Kjo është një nga këngat e mia të preferuara, po me që tha me lule me busheta, t'i vëm një herë të vëlla. Na ore, se edhe kjo, ça gjuhë flet kjo? Thot ai. Pastaj e ka paniku dhe ikën, ai ika se kam një punë. Jo, jo, ike se po e ndjen që të erdhën. Këta e di si të vinë vlla, e di si të duan nga ti jesh tek pull në një byrektore ose në një ku di gjë vlla jot, edhe të jesh aty vetëm ti pa njeri, s'ke njeri, pa njeri në fis, njeri s'të merr hak, edhe po, po, po. të të gjeni aty të të vinë 20 veta të të bëjnë 19 të të rajnë edhe njëri do të bëjë një video. Do të bëjë video, po, po pra, po. Si, pse kështu që nga lufta, Pse kështu janë lufta, luftat janë. Në ndë në anët tona, ka i ku e sherrit me të qerë me thonjë, e kupton. Ëra dhe, po, dhe posibilisht me duart nga mbrapa të lidhura, vlla. Ta, kari në tjetë. Hajde në filan vënd o takim, kërkove takim, t'u dha takimi, e të erdhën nëntë makina, vlla. Ishin 40 e ca veta. Na 10 erdhën më mbrapa. U bu, u patak s'fare zona. Se se dhe s'mund të dalin, ose janë njerëz me halle, o vlla. Se unë s'të vi me njerëz që punojnë në ndërtim, o. I ruajt zoti ata të ndërtimit, o vlla. Vi me njerëz me halle, o vlla. Jo me njerëz që qarkullojnë me rroba pune, edhe mund të të vijë ai me na një çeka.